Mirëmbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko. Rikthehemi si çdo të hënë së bashku në ekranet e televizionit Klan Plus. Ky emision transmetohet dhe të martën në Klan Maqedonia. Sonte do flasim sërish për historinë e Sonilës, një histori të cilën ne po e ndjekim që nga muaj prill i këtij viti, një histori e cila ka tronditur thellë opinionin publik dhe për të cilën familjarët e të ndjerës, 21 vjeçares e cila u gjet e vdekur pas ditën e 21 marsit të këtij viti në banesën ku jetonte me qira bashkë me bashortin dhe fëmijën e mitur në Torino të Italisë. Familjarët e saj kërkojnë të vërtetën, kërkojnë me insistim zbardhjen e të vërtetës, cili ka qenë shkaku që ka vdekur vajza e tyre. Çfarë ka ndodhur përpara ngjarjes? Cilat janë ato të vërteta të tjera të cilat ata nuk kanë mësuar deri tani? Në 7 puntata që kemi zhvilluar vetëm dedikuar kësaj historie, e cila ka prekur thellë opinionin publik, ne kemi arritur të zbulojmë fakte, prova dhe të dhëna të reja të rëndësishme në raport me atë të vërtet që nuk dinin familjarët e Sonilës. Sonte në studio do kem Sose Nazon. Sose, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Rikthehemi prapë së bashku, por tashmë vetëm ne të dy, sepse dashnori nuk pati mundësi të vinte, po? Si që premtova dhe javën e kaluar, ne kemi arritur mësojmë dhe të dhëna të tjera në raport me historinë e vajzës tënde. Ajo që ne mësuam nga java kaluar është që Kreshnik Cani është në Shqipëri, i deportuar nga Islanda, ku kishte vajtur pas udhëtimit tonë në Torino, ku kishte vajtur për të kërkuar azil pasi ndihej i kërcënuar dhe të cilit i rrezikohej jeta. Shteti islandez nuk e ka pranuar azilin dhe e ka deportuar madje duke i vendosur ekspuls për 2 vite. Pra, pamundësia për të lëvizur e Kreshniku drejt Islandës për 2 vite. Por, çfarë ka ndodhur? Ju keni jeni drejtuar, kemi mësuar që ju jeni drejtuar policisë Beratit? Po. Çfarë konkretisht? Unë dhe bashorti im dashnor Nazua jemi drejtuar shtetit shqiptar në policinë e Beratit. Kemi bërë denacimin e vrasës të vajzës për Kreshnik Cani, që ma ka shfryzuar gocën, duat një drejtësi dhe të dalin e drejta e Sonilës. Pra ju e keni denoncuar për pjesën e shfrytëzimit të konstitucionit? Po, për shfrytëzimin e pozicionit, një fjalë kemi denoncuar në Berat. Çfarë i keni dhënë? I keni dhënë gjithë detajet? Çfarë i keni dhënë policisë? Gjithë detajet. Do të janë disa detaje që edhe mund të mos bëhen publike, po të paktën ajo që është bërë publike deri tani. Çfarë keni kërkuar? Ne kemi kërkuar që të zbardhet drejta e çupës, që çupa nuk e bën ndonjë gjë të tillë që të delte në rrugut. Kush e shfryzoi? Kush e detyroi? Pra ju mendoni që e kanë detyruar? Po. Mendoj, po është vërtet që e ka detyruar, sa asnjë njeri nuk e bën të delte në rrugut. Bënde atë punë. Nuk e bënde të thunë? Jo, nuk e bënde. Sidomos që ajo ishte familjarë dhe me një vajzë, me një djalë të vogël të mitur. Ajo që ne kemi mësuar, Sose, është që pas denoncimit tuaj në policinë e Beratit, Kreshnik Cani është thirrur me datën 8 shtator në policinë e Beratit, ku ka dhe një dëshmi paraprake. Një dëshmi si person i cili mund të ketë djeni se çfarë ka ndodhur me Sonilën për pjesën e punës, por edhe për ditën e ngjarjes. Cila është e vërteta e saj? Është një informacion që ne kemi arritur ta sigurojmë nga bashkëpunëtorët tanë, kolegë në qytetin e Beratit, të cilët na konfirmojnë këtë fakt. Gjithashtu na konfirmohet fakti se Kreshnik Cani ka qëndruar në Tiranë të paktën këto ditë, që nga momenti që ai është deportuar nga Islanda në Shqipëri dhe po qëndron në qytetin e Tiranës. Për të mos krijuar asnjë lloj keq kuptimi, nuk kemi insistuar më shumë për të mësuar vendodhjen e tij. Por ajo që ne kemi arritur të sigurojmë, edhe në bashkëpunim me kolegët tanë në Itali, në lidhje me se çfarë po ndodh me rastin dhe disa të dhëna të reja të cilat ne kemi mësuar rreth dinamikës së ditës së ngjarjes dhe çfarë është deklaruar nga persona dëshmitar okular në vendin e ngjarjes.
dhe të dhënat të tjera të cilat janë pjesë e këtij hetimi. Zyrtarisht na konfirmohet se hetimi po vijon. Hetimi për vdekjen e Sonila Canit po vijon. Ndërkohë sonte ne do zbardhim shumë të dhënat të tjera të cilat nuk i kemi ditur dhe na japi një panoram tjetër, por nuk e plotësojnë puzzle-in e të vërtetës se çfarë ka ndodhur me Sonila Canin pas ditën apo mes ditën e 21 marsit. Ndërkohë ne do ta nisim me një dëshmi të parë, një kronik të përgatitur sose ku ne kemi arritur të sigurojmë dhe nga Italia, informacion për cilin ndoshta ju nuk jeni në dieni, që janë dy dëshmitarë që policia i ka marrë dëshmin ditën e ngjarjes, ditën pasi është mësuar e vërteta, të cilët kanë ndihmuar kreshnikun dhe kanë konstatuar çfarë kishte ndodhur momentin pasi është thirrur ambulanca. Ta ndjekim së bashku këtë kronik. Nga policia e Torinos për ditën e ngjarjes janë siguruar dy dëshmi të rëndësishme që qartësojnë se çfarë ka ndodhur, dy persona të cilët kanë ndihmuar fillimisht kreshnikun. Siç e emisioni Unico ka mësuar në Itali, bëhet me dije se një banor i katit të tretë me inicialet AA ka deponuar se pak para ngjarjes kishte dëgjuar ulërima që vinin nga një kat më poshtë dhe kishte zbritur për të parë se çfarë kishte ndodhur. Me të mbërritur pranë banesës nga ku vinin ulërimat, ai ka konstatuar kreshnikun dhe një vajzë të shtrirë pa ndjenja në tokë. Kreshniku i ka kërkuar që ta ndihmonte për të marrë djalin e mitur që ndodhej nga dhoma tjetër, që të mos shihte të ëmën në atë gjendje në tokë. Dëshmitari ka bërë si që i ka thënë kreshniku dhe ka marrë djalin dhe e ka mbajtur dhe është përkujdesur disa minuta në shtëpinë e tij një katë më lartë. Në një tjetër dëshmi të siguruar nga policia torineze nga një komshi që kishte balkonin përballë hyrjes kryesore të apartamentit të bashkëshortëve Cani, përshkruen të dhëna të tjera rreth momentit fillestar që ishte mësuar për ngjarjen. Shtetasi me inicialet CS ka rrëfyer se ai kishte dëgjuar të bërtitura që vinin nga jashtë. Kishte dalë në balkon për të parë se çfarë kishte ndodhur dhe kishte vënë re derën e apartamentit të zotit Kreshnik Cani të hapur. Ai ka dalluar një grua të shtrirë në dysheme dhe një person që thërriste i dëshpëruar për ndihmë. Këto janë të dhënat sose që janë mësuar, janë dy dëshmi. Një person i cili jetonte një katë më sipër kreshnikut, i cili nga ulërimat dhe të bërtiturat e kreshnikut ka zbritur për të kuptuar se çfarë po ndodhte në pallatin ku jetonte dhe ka parë kreshnikun i cili bërtiste dhe kërkonte ndihmë. Ai ka qenë personi i parë i cili ka ndihmuar dhe për mbajtjen e tekos, i cili ndodhej sipas kësaj dëshmie nga dhoma tjetër dhe e ka nxjerrë më njëherë jashtë që mos shikonte të ëmën në atë gjendje. Po ashtu është dëshmia e personit nga krahu përballë, i cili rrëfen që ka dëgjuar të bërtiturat e kreshnikut dhe derën e ka parë të hapur dhe ka konstatuar një grua në dysheme dhe personin i cili thriste për ndihmë. Janë të dhëna të cilat tregojnë për atë dinamik përpara se sa të vinte shërbimi i urgjencës dhe shërbimi i policisë. Por nga ana tjetër, para se sa të kalojmë tek një të dhëna të tjera, doja të pyesja, ju vetë keni marrë gjatë kësaj kohe informacione për Sonilën, për punën që bënte nga personat të tjerë, apo që mund t'i ketë shkruajtur dikush? Po, më kanë shkruajtur edhe mua. Kush ju ka shkruajtur? Më kanë shkruajtur mua nga Italia. Në telefon më ka dërguar që Sonilën rastisht e kam njohur para 6 muajse të ndodhte kjo e vrasje e çupës. Kam rastisht u tha në rrugët,
I kam të gjitha këtu në telefon që mi ka dërguar. Po, a mundet lutem kush është personi i cili identifikohet? Presa Gashi. Po. Jetoj tani në Itali, jam në Kosovë. Po, të lutem. Edhe ajo më ka folur për Sonilën. Që kishe rastisur tek rruga. Mhm. Dhe goca i kishe kërkuar një cigar që ta ndiste. Edhe tha e kam takuar. Flet. Vajzën tënde. Sa kopa? 20 minuta, tha. Fema si fema me femrën nga që kam folur, i kam dhenë cigare, tha, edhe pashta të dëshpëruar të mërzitur, edhe i kështë rëguar goca që... Në via, në Korsa Leqe, atje ku goca punonte, pa. Qëfar shkruan konkretisht? Nëse ju e keni këtë biset, sepse që nga një dëshmirë rëndësishme, paktën ato pjesët kryesore, dhe a është e gatshme sose ky person. Po, kështetase. Jam e gatshme. Jam e gatshme, tha, edhe mesazhet që kam dërguar, tha. Edhe të flas, tha. Vetë. Kudo, tha, që ti të kesh nevojë, më tha, mua, tha, unë jam e gatshëm të përgjigjem, tha, për Sonilën. Ju ka shkruar në Facebook? Po, mi ka shkruar mua në Messenger. E kam takuar thotë Sonilën pas 6 muajve të para ngjarjes se të ndodhte vrasja e çupës. Dhe çfar thot tek pjesa? Dhe më tha, kërës. Dhe më thot që Sonilën e kam takuar dhe më ka kërkuar thot një cigare. Dhe i kam dhënë cigare thot dhe kam komunikuar me Sonilën thot 20 minuta. Si femra me femrën. Dhe më tha, i thash thot që ku punon? I kishte thënë që un punoj këtu. Pse? Më ka detyruar burri i kishte. Më ka thënë që do punosh këtu. Pse? I thash, ajo më ka detyruar dhe më ka thënë që kemi borgje shumë, i ka thënë vajza kësaja. Mm-hmm. Kemi borgje shumë. Dhe më ka thënë Krishniku që po se bere këtë punë, do të marrë çunin. Dhe nuk i ke pëta parë me sy. I ka thënë Krishniku gocës. Edhe goca i ka thënë që kam edhe nababi një vit, më ka larguar edhe nababi një vit. Po mirë, sa e besueshme është kjo pjesa, më ka larguar nga babi dhe... Më ka larguar nga babi, kishte në goca që... Sepse vajza s'është se kishte marrëdhënie shumë të mira me dashnorin. Nga punë e Krishniku, se dashnori me Krishnikun kishte mërzitje. Pra kjo është një... Pa. Kjo është pjesa e bisedës. Ishte e mërzitur shumë, thot. Pa. Pa asë një dyshim të dalë e vërteta, një vajzë e shkëllqyër. Ky person, pra kjo shtetase, keni folë dhe në telefon me... Po, kam folë dhe në telefon. Ku jeton ta kërështë? Dhe goja arisht veç mesaje që mi ka dërguar. Mm-hmm. Dhe i ka thënë goza që unë nuk jam për të bërë këtë punë, po aji më ka detyruar. Se kam borgje shumë. Le tjetë kjo një dëshmi... Po, kam borgje shumë, më ka thënë që do të marrë djali dhe nuk e ke për ta parë djali me syme. Zonjës në rast se informacioni është i sakt, i bëjmë thirrje që të deponoj, cila është e vërteta dhe urojmë të jetë një informacion i besueshëm dhe i bazuar në një bisedë të vërtetë të zhvilluar me Sonilën. Ndërkohë gjatë kësaj kohe biseda të tjera, njerëz të tjerë që e njihin Sonilën apo që mund t'ju kenë ju kanë shprehur solidaritetin në këtë pjesë, ju kanë shkruar? Po, më kanë shkruar të pafund. Pafund. Që Sonilën e detyronte Krishniku. E jo se goca jote delte dhe e donte të punon që të punonte vetë me dëshirë. Jo një apo shumë më kanë shkruar. Por, pjesa e detyrimit për të punuar është një gjë që bie ndesh me deklaratat e Krishnikut i cili thotë këtë punë ne e bënim me dëshirën e të dyve dhe kontrollonim të dy. Nga ana tjetër, para se sa të vazhdosh sose, kjo nuk e bën a priori Krishnikun fajtor ose ta akuzojmë drejt për drejt për vdekjen e vajzës. Paktën unë po mbaj pozicionin tim si gazetar, se cila është zgjedhja juaj më pas është një gjë që ju përket vetëm juve. Po, cili është reagim? Për vrasjen e Sonilës, po merret shteti italian dhe do më thonë do anëjtë të drejtën e Sonilës. Krishniku, më japi mua fakte, prova që goca ka punuar vetë, edhe jo që se ka detyruar Krishniku. Asnjë nene nuk e bënte në botë që delet punonte ku Krishniku thotë që si mungon të gjë, unë e doja shumë, lek kishim shumë, e losim për lekun. Pse të vindet qupa të punonte në rrugët? 17.000 euro. 17.000 euro, ku Krishniku ka lozu me lekun. 15 të cilat a i thoshtë... Ku ta di unë, Krishniku fletë si pas vetës tia.
Nuk di kë janë provat na Krishniku që ndot Krishniku që ka dalë goca vet. Po fakti që ju ka thënë dhe ka deklaruar dhe publikisht që ata shkonin mirë, siç duket edhe në këtë video, që kishin marrëdhënie të mrekullueshme për ditët e fundit. Jeni e bindur se kanë shkuar kaq mirë? Po të, si jam, jo, si jam. Ku ka Krishniku telefonit? Më thot mua Krishniku, urdhro. Ja tek është telefoni, jam mama e Sonilës. Na mua pse të më fshinte asnjë gjë. Ja tek është telefoni, pak më tregonte mua. Të pak të më tushte mua. Do më justifiku me pjesën që s'duat i bëj mediatike. S'duat, ju mos i bëj ndaj, më tushte mua, të më tushte mendi mua. Brekët dhe sutienët e ish gruas ti. Dhe të shikoj, unë jam nenja. Unë do të shikoj a vajzen. E të më të gonte, të shë jetë e kesh, këmë ja, unë kam shkuar me Sonilën. Ja si kam kaluar me Sonilën. Të më tushte mendi mua, të shikoj a unë, të bindë që a una. Kështë një ka fjallë ato. Pse të fshenë telefonin, pse të fshenë mesajet, komunikimet, bisedat me Sonilën. Të gjitha të më të gonte. Shumë mirë, nuk e tregon të tjerët, më tregon dhe mua si nene, më bishnë dhe mua si nene. Më jam mama e Sonilës. Se të më fshinë dhe mua të pakën, kura i eshi drejt. Kur thotë që ka funua goca vetë, jo, asë njerë. Pra ma ju ka thënë dhe një gjithë tjetër, mos ka bëjnë ato ustim, edhe moment në parë, pas taj nuk e ditë që farë keni biseduar më vete, ju ka thënë që unë i kam gjitha dhe kur të dua unë do t'i nëzirë. Por të më nëzirë, pëse të më nëzirë? Po kjo pra bje ndesh me atë që ka deklaruar, pra i thotë unë e kam gjitha. Ka dhe telefonin, ka patur parasysh kur ju ka thënë këtë, i kam të gjitha, ka dhe bisedat dhe nuk i nxjerr në këtë moment, çfarë ndodh? Mi nxjerri mua, mi tregoi mua të paktën. Shumë i zotin nxjerrin publikët, mi nxjerri mua. Të mund të ta shikoj unë vet me syrin tim, ti lexoja unë atë bisedat komplet, të gjitha të gocës. Pse mos mi tregoi mua ai si nene? Kur ai thotë që ne kemi shkuar, unë e doja, unë e bëja, prisja fëmijë na çupa. Ja, të kanë, telefoni ka të gjitha të vërteta, da tretë më thotë mua Krishniku që ja të kam. Ti të kojtë gjitha, komunikime dhe qupës dhe i momentin e fundi që ka folu me gocën. Ta një gjë tjetër. Ne kemi arritur mësëm edhe një gjë tjetër. Krishnik Cani përveç dëshmive që ka të dhënë gjatë muajt prill të vitit 2021, jesh marrë dhe një dëshmi me ditën e ngjarjes. Ditën kur Sonila është gjetur e vdekur në banesën ku jetonte me Krishnikun. Ta ndjekim së bashku dhe rikthehemi. Pavarësisht gjendjes së rënduar emocionale dhe pasi është dhënë ndihmë mjekësore dhe kishte marrë veten nga tronditja, policia italiane i ka marrë një dëshmi Krishnik Canit se si e kishte mësuar ai ngjarjen dhe se çfarë dyshonte se mund të kishte ndodhur. Kjo dëshmi i është marrë Krishnik Canit në spitalin Maria Vittoria në Torino me datën 21 mars 2021. Unë Krishnik Cani, pas drekës, eksaktësisht rreth orës 2 të mesditës, jam larguar nga shtëpia për të pirë kafe dhe cigare në një bar afër banesës. Aty jam takuar me një shok të quajtur Genci Qama. Gjatë kësaj kohe, kam marrë disa mesazhe nga bashortja ime, Sonila Cani, e cila më kërkonte të kthehem në shtëpinë ku jetojmë me qira, pasi duhet të shkonim të bënim pazar. Unë jam përgjigjur se do të vonohesha, por nuk mora më përgjigje mbrapsht nga Sonila. Atëherë jam nisur dhe kam vajtur më një herë në shtëpi, dhe në momentin që ndodhesha përpara derës së apartamentit, e kam gjetur të mbyllur nga brenda. Duke qenë se kohë më parë na kishin humbur çelësat, jam futur nga dritarja e banjos, ku kam konstatuar bashorten time Sonila të varur me lak në qafë, të sejuar nga një shall i holl dhe i gjatë. E kam liruar, e kam shtrirë në dysheme dhe më pas kam lajmëruar 118-ën për ndihmë. Sonila nuk ka shfaqur kurrë më parë shenja depresioni ose ndonjë gjë tjetër që mund ta bënte të mendonte se do të kryente një veprim kaq ekstrem. Krishnik Canit, pas mbërritjes së shërbimit të emergjencës dhe policisë, i është injektuar qetësues për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike, por nuk sqarohet nëse ai kishte tentuar të hidhej nga balkoni apo që të merrte pistoletën e ndonjë efektivi policie për të vrarë veten. Versioni i dëshmisë së Krishnik Canit të dhënë përpara policisë torineze me datën 21 mars kontraston me versionin e dhënë për emisionin Unico. Ju thoni në deklaratën tuaj se keni dalë nga shtëpia ditën e diel, rreth orës 12:30, apo? Po. Të datës 21 mars për blerë cigare për veten tuaj dhe për Sonilën, po? Po. Ju dolët vetë apo ja u kërkoj Sonilën që t'i bëjë këtë cigare?
ne un jo se dola vet, por na mohonin të çë dy vet cigare fatikisht. Dhe nga që s'kishim nuk kishim kafe, pinim kafe kishë edhe ditë. Un si unë dhe ajo e kishim domosdoshme të pinim edhe një kafe ekspres. Mbas zgjimit ton. Kam dalë të pija dhe kafe, njëkohësisht po dhe të mirë atë cigare. Sa herë këtu afër shtëpisë këtu poshtë. Kur dola duke pir kafe, pse tabakimi është çim më tutje më larg, nuk kam marr një shoku im telefon, siç e thash. Kë shoku im po thashë ishim ditë për ditë bashkë. Ky shoku juaj është nga Shmori, nga Poliçani. Ku e takuat? Si e takuat? Më morin telefon dhe më tha që jam fila në bar, në një bar tjetër pak më lartë këtu. Ka qenë ditë e diela ditë dhe kam dëgjuar edhe shumë gjëra të tjera që thonë që është mbyllur pandemia faktikisht. Më fal. Kam vatur në një bar këtu afër. Nuk e mbaj mend vjen se dy kam vatur tek ai bar me anë të këtij. Nuk e di. Unë ditë të çoj. Po. Okej. Kam vatur vetëm dy herë që kam vatur me të njëjtin person. Te baret në zonë të kuqe mund diqet sa herë ka funksionuar duke pirë jashtë lokalit. Po. Mund të ordinosh për të pirë si kafe dhe në një diçka. Po. Po sa herë jo në brendësi të ambienteve të lokalit. Po. Për jashtë. Dhe ne fatikisht për jashtë kemi pirë. Te bari i parë. Po. Kam vajtë këtu afër, që është më afër shtëpisë. Dhe kemi pirë aki. Edhe kafe. Vetëm ju të dy. Kishte edhe goxha njerëz të tjerë. Ju thatë se keni vajtur në një lokal tjetër më pas ku ju dhe ju shoqëria juaj e frekuentoni shpesh. Po. Si ka jemi ky lokal? Bar Roxy, këtej Roxy. Roxy. Në çfarë ore vajtet ju aty? Kemi qëndruar aty rreth orës 3:30. Po. 4 pa 20, mund të ketë qenë nuk më kujtë, që referojnë sa herë, shikoja shkrimet dhe gjërat që vajtë të komunikojnë me gruan. Okej, okay. Gjysëm orë më vonë, ju në orë 15, si pas asaj që ju në kejtë të shumër në parë, ju më bërri një foto nga telefoni gruas, ju thotë shiko qunë. A mund të nashkë e gështë? Perfekt, shuë, shiko qunë. Qunë ishte duke fjetur të kajnë foto. Gjë që sa dhja ta kuptoja mesajnë që do dhe thoshtë. Shiko që unë, në që kuptim të shikoj, shiko që është fletë. Jo, drejt me dhe. Po në bedhe përshtypje kështë e kërcit dhe kështë e ardhë në shpi. Po të kështë e në dyshim në i diçka. Mendova që ka që unë, ka që kam, di që kam shkruajtur. Spo, nuk le dzonte, direkt film. Nuk le dzonte. Unë faktikisht, kërë më ka ardhë mesajji, mund të ke kaluar rreth 5 minuta dhe 10 minuta, sepse kam qenë në brendësit lokalit. Kam dalë për jashta, me telefon dorë se personi që kisha sa herë isha në muhabet dhe telefoni më vjen i tërkohë kështu duke parë foton edhe akoma si kisha thirrur gjithë. Kam dalë prej asaj, i shkoj atë punë 10 minutash nuk më përgjigj më. Nuk i lexonte më mesazhet. Më pas vendosni të shkëputeni nga lokali. Vendosni ju të hiqni nga ky lokal apo kërkoi ibu juaj? Unë kam vendosur tërkohë si dhe te lokali i parë të largohesha nga lokali. Edhe te ky lokali këtu unë vendosja për të shkëputur nga lokali. Por ishte rezistenca që të qëndrojmë dhe pak dhe në fund fare arritëm që të iknim dhe nga ky lokali me dëshirën e atij sepse unë s'po ikja dot dhe ndihesha që i keq në shoqëri. Që po sepse filluam të pinim një diçka bashkë dhe nuk mund unë për tipin që kam nuk mund të la dot pezu. Ju thoni që një orë gjysmë pas mesazhit të dyshim nga telefoni gruas tuaj ju më bëni në shtëpi rreth orës 16:30. Sose, është një dëshmi e re që na tregon një dinamik tjetër. Kreshniku na thot një gjë tjetër nga ajo që ka deklaruar publikisht tek ne dhe një gjë tjetër nga e cila ju ka deklaruar ju, po? Kreshniku thot që ajo më ka dërguar mesazh mua dhe më ka hedhur foto të çunit. Mua vetëm foto më ka hedhur, s'më ka hedhur mesazhin që ka shkruar te çupa. Vetëm foton. Ja këtë më ka dërguar Sonila Lama që më shiko çunin. Por te kjo dëshmi që ne kemi arritur të sigurojmë, Kreshniku flet për një orën eksaktësisht në orën 2 sot jam larguar nga shtëpia. Jo, kur e ka marrë unë çupën Kreshniku nuk ishte në shtëpi. Edhe kam orarin edhe çupës sigurisht. E ke orarin? Po, po. Të lutem, mund ta nxjerrësh sepse në dëshmi që ka dhënë për emisionin Uniko në mënyrë të përsëritur ai ka qëndruar orës 12:30 minuta, orë të cilën ai kujtonte se kishte dalë
nga shtëpia. Ndërkohë, në këtë deklaratë, e cila i është marrë nga policia italiane pa kohë pasi ka ndodhur ngjarja, Kreshnik Cani flet për eksaktësisht orën 2, orë kur ai pretendon se ka dalë nga shtëpia. Dhe në këtë deklaratë ai sqaron se ka dalë nga shtëpia për të pirë kafe dhe cigare në një bar kafe pranë banesës. Dhe aty është takuar me një shokun e tij. Ndërkohë tek dëshmia që ka dhënë për emisionin Unico, Kreshnik Cani sqaron se ka dalë të merrte cigare dhe kafe te tabakino poshtë. Dhe është telefonuar nga një shoku i tij për të marrë syzet, që i kishte harruar një ditë më përpara në shtëpinë e tij. Ja, e gjetët? Ja. Vëdra. Kjo është biseda juaj, apo jo? Pa. 20 biseda e cila fillon në orën 13:03 minuta. Po, atëre kam gjetur. Të datës 21 mars 2021 dhe ka zgjatur plot 28 minuta e 57 sekonda. Është kjo biseda e fundit që ti ke zhvilluar me Sonilin. Pra rreth 29 minuta në total. Po. Në këtë fash orari që i korespondon orës 1:30, ku ndodhej Kreshniku si pas rrëfimit të fundit që ju ka bërë vajza juaj? Me gocën ku kam folur unë që ka marrë gocën orën 1, që pa tha ishte me djalin në shtëpi, e po e pyesja, edhe më tha që Kreshniku ka dalë. Nuk ishte në shtëpi kur Kreshniku ka folur me gocën unë, e ka folur me kamerën me çupën. Po, keni folur me kamerën? Po, me kamerën, e kam bërë të gjithë territorin e shtëpisë, djalin ku loste, po më lafose, që pa për në shtëpi, mi fjalë për ndrova çuni, mami tha piva kafe në shtëpi. Kreshniku nuk ishte në atë orë. Dhe ku kam mbyllur telefonin, Kreshniku nuk ishte. Po Kreshniku pse kishte dalë? Se ai thotë ne nuk kishim kafe në shtëpi, prandaj kam dalë dhe cigare. Jo, goca më tha që ka dalë për cigare. Ka dalë për cigare. Po. Ndërkohë, kjo gjë, zonja Sose, kontraston me pjesën që ka dhënë ai në intervistë. Jo, pse thotë Kreshniku në orën 2? Në orën 2 ku ka mbëllur unë telefoni, Kreshniku s'ka qenë në shtëpi. Gjithashtu ai thotë jam takuar në lokal me shokun tim. Dhe pjesa tjetër që na nuk na korrespondon me dhe kontraston me versionin që ka dhënë është kjo pjesë. Ai thot, gjatë kësaj kohe ka marrë disa mesazhe nga bashortja ime Sonila, e cila më kërkonte që të kthehem në shtëpi ku jetoj me qira pasi duhet të shkonim të bënim pazar. Pjesa e mesazheve është e njëjtë, por ajo që ai thot këtu me atë që thot në dëshminë televizion është pjesa tjetër. Tek në intervistën televizive ai ka deklaruar se Sonila po i dërgonte mesazhe pasi e kishin lënë të dilnin në park me djalin. Pse si tregon mesazhet pasaj? Ti tregoje që telefonin. Ku thot e kishim lënë të bënim pazar. Nga ana tjetër, zonja Sos, në këtë dëshmi që ne kemi siguruar, Kreshni të datës 21 mars, a i thot, unë jam përgjigjur se do vënohesha, por nuk mora përgjigje mbrapsht nga Sonila. Dhe në këtë pikë nuk përmend pjesën e fotos. Dhe thot, shton, atëhere, jam nisur dhe kam vajtur me një herë në shtëpi, dhe në momentin që ndodhesha për para derës apartamentit, e kam gjetur të mbyllur nga brënda. Pra, Kreshniku në këtë dëshmi të datës 21, thot, unë jam nisur me një herë për të vajtë në shtëpi. Ndërkohë, në intervistën të cilën e rindoqën të emisionit të tretë, i cili është transmetuar me datën 10 majt 2021, Kreshnik Cani thot që kur ishte në kafen lokalin e dytë, ka marrë një foto nga bashortja e cila i thoshte që shikon çunin. Ai na ka vënë në dispozicion print screenin e fotos dhe një orar 15:05, mos gaboj, dhe nuk na ka vënë në dispozicion tekstin ku Sonila i thotë shikon çunin. Dhe si pas Kreshnikut dhe si që ndoqët, a i ka deklaruar se nuk u shqetsua nga ky mesaj, me gjithë se 10 minuta më pas i shkruan të bashortës dhe mesajet nuk i shkonin. Ma dje,
ka që pashqetsuar ka qënë se mund t'i kishtë ndodhur diçka, sa nga lokali ka vajtur tek shtëpia e shokut dhe ka qëndruar atje. Dhe nga momenti që ka deklaruar dërgimin e fotos, dhe deri në momentin që ka mbritur në shtëpi, është rreth një orë gjysmë. Sose, është një dëshmi që na jep një panoramë tjetër. Kurse këtu te kjo datës 21 i thotë, jam nisur me një herë në shtëpi. Pra të tregon se ka patur një lloj shqetësimit paktën. Sa ka ndodhur? Unë se di, unë këshniku i dia, do t'i thotë, këshniku dhe një thërë në orën 2 kam dalë. Njërë thotë, në orën 3 ka edhe foto. Njërë a i në jetë foto, mua së me jetë mesajin që ka shkoj të qupa. Ta jedi, në jetë mesajin e foton. Se të fshinë dhe mesajin ku odi foton? Po këtu thotë jam njësë me një herë, ndërsa në intervjis ka thënë, nuk isha i shqetsuar, kam vajtë një mërë gjithë të mbrapë. Së Por gjithsesi, pavarësisht kësaj, këto mos përputhje nuk e bëjnë autor të vrasjes, ti jemi të qartë, ose të vdekjes së Sonilës. Tani, ne do shkojmë në një pikë tjetër. Një pikë tjetër ku javën e kaluar ne mësuam një gjë, për cilën dashnor Nazo, bashorti juaj, ishte vënë dje një nga Krashniku. Një gjë të cilën na kishte shpëtuar. Pjesa e shtatzanis. Krashniku thotë që, si që e dëgjua dhe vetë, unë dyshoja se Sonila mund të ishte shtatzën, dhe për këtë gjë ja kishte shprehur dhe dashnorit madje, dhe donim të bëheshim me një fëmi. Ishte kështu apo jo? Po. Ndërko, ju, si mama e Sonilës, nuk kishit asnjë dijenjë që ata kërkonin të bëheshin me një fëmijë. Jo, vajza s'më kishte dhënë asnjë lloj gjëje. Sipas asaj që ne kemi mësuar, na rezulton se Sonila Cani nuk ka qenë shtatzën. Pas ekspertizës mjeko-ligjore. Pra na bie poshtë pista dhe hipoteza se Sonila kishte qenë shtatzën. Përse është krijuar në mendimin tuaj e gjithë kjo alibi për një shtatzani të Sonilës në momentin që ka vdekur? Jo, unë se besoja, dhe nuk e besoja edhe në moment që jam po flas tani. Që ajo nuk ishte shtatzani. Këtë janë vetëm fjalët e Krashnikut, kot lojra. Flet Krashniku sipas oreksit të tij. Tani më mbrapa i ka thënë dashnorit Krashniku që ai ishte ne prisin një fëmijë, donë një fëmijë. Ma goca s'm kishte asnjëherë. Në momentin e fundit që un fola me gocën vet, gjithashtu, do dohet më zirnit pak pjesën e mos përputhjes telefonave dhe kur telefoni fund i Sonilës është figur për herë të fundit. Një telefon Redmi Note 8 Pro. Telefoni i Sonilës është figur si që kemi theksuar dhe më përpara. Me datën 21 mars ora 16:56 minuta. Me të paktën si pas korespondimit, me 21 mars 16:53 minuta, një telefonat e cila ka zgjatur 42 sekonda është bërë në drejtim të urgjencës. Dhe 2 minuta më vonë, sinkronizimi fundit i telefonit të Sonilës ka përfunduar. Pra telefoni rezulton i figur. Çfarë ka ndodhur më pas? Është një telefonat tjetër orë 17:09 minuta, me një kohë zgjatje për 1 minutë e 6 sekonda. Ndërkohë, e pasbardhur mbetet përmbajtja dy telefonatave ku pretendohet se është telefonuar urgjenca pasi Sonila Cani ndihej keq nga pikpamja shëndetësore dhe e paqartër se nga se vuante Sonila një ditë më përpara. Sose, këtë nuk e dim. Yeah. Gjithashtu, do t'ju javim dhe informacionet tjera, si pas të dhënave të siguruara në Itali. Informacioni parë që ka administruar urgjenca ka qenë në orën 17. Nisja e urgjencës është bërë në orën 17:03 minuta dhe mbërritja ka qenë në orën 17:12 minuta. Telefonata ka qenë e Krashnikut i cili ka sinjalizuar një vetvarje në banesën e tij në Via Pianeca 46. Si pas telefonuesit identifikuar më pas si Krashnik Cani, bashortja e ti rreth 20 vjeqe, dyshohet se është vetëvarur në tualet dhe në shtëpi gjendej djali mitur rreth 2 vjeq.
janë këto të dhënat e tjera që kemi mësuar. Sinjalizimi i parë ka qenë për vetvrasje. Grupashorti e gjendur në apartament. Këto mos përputhjet e minutave dhe orëve, kjo mbetet një gjë tjetër për t'u sqaruar. Do doja që të ndiqnit një material të shkurtër me disa të dhëna që ne kemi arritur të sigurojmë në lidhje me hematomat dhe gjendjen e trupit të Sonilës pas ekspertimit. Si pas informacionit të përpiluar nga urgjenca në momentin e mbërritjes në shtëpi, pacientja identifikuar më vonë si Sonila Cani, 21 vjeç, është gjendur në dyshemen e shtëpisë pa ndjenja, me mungesë të pulcit, mungesë të frymarrjes spontane, me prani të shenjës së varjes në qafë dhe mermerim fillestar të veshit. Me gjithë përpjeket prej 20 minuta është duke injektuar adrenalin dhe intravenoz, në asnjë moment nuk u ndje rrahja e pulcit spontan. Pas këtij momenti është konstatuar vdekja si pasojë e arrestit kardio-cirkulator, nuk ndeshen lezione traumatike të jashme në lëkurën e kokës. Në fytyrë, vërehet vetëm një gërvishtje lineare e kuqerremt, rreth 1 cm e gjatë, që i përgjigjet që pallës së sipër me të majtë. Nuk vërehen hemorragji non-konjuktivale në prekje, nuk vërehen thyrje të skeletit të hundës, zgavra orale dhe dhëmbët e përparëm shfaqen të papregur. Inspektimi i qafës zbulon një sulkus ngjyrë kafe në prekje e fortë, e ndërprerë dhe e zhdrejtë, e orientuar nga para mbrapa, më e thellë në pjesën e përparme të saj. Në ekzaminimin e gjithë trupit, nuk u zbuluan lezione traumatike të kohëve të fundit, përfshirë dhe organet gjenitale të jashme, as tek gjymtyrët, me përjashtim të shpimit në kurrizin e dorës së djathtë, ku ishte vendosur kateri venos nga shërbimet e urgjencës. Mitra dhe anekset e mitrës janë në vend, kaviteti i uterusit i zbrazët. Ekzaminimi toksikologjik i kryer në një mostër të urinës, të marrë gjatë nekropsis, nuk zbuloj gjurmë droge apo mjekimi psikotrop. Kërkimi për etanol në gjakun e kufomës dha gjithashtu rezultate negative. Në përputhje me provat e njohura rrethanore, na lejohet të identifikojmë shkakun e vdekjes së Sonila Canit si asfiksim mekanik nga varja. U zbuluan njolla të dendura dhe të gjëra hipostatike dhe nuk u vërejtën lezionet të rëndësishme traumatike të jashme. Pra si të sqarohet në këto të dhëna të siguruara nga ana jonë, momentin e parë, Sonila Cani është konstatuar me mungesë të pulcit, me mungesë frymarrje spontane, me prani të shenjës së varjes në qafë dhe mermerim fillestar të veshit. Me gjitha të, është bërë një përpjekje rreth 20 minuta nga ana e urgjensës dhe në asnjë moment nuk është konstatuar rrahja spontane e pulcit. Ndërkohë, zonja Sose, ne kemi dëgjuar dhe nga bashorti juaj, por dhe nga kreshnik Cani veçanërisht, se vajza juaj ka patur dorën në ngjyrë viola. Është një, po bashorti juaj e ka konstatuar disa ditë më vonë. Kreshniku thotë e kam konstatuar që në momentin e parë dorën viol. Zyrt paktën nga ajo që ne kemi të paktën, nga ajo që ne kemi mësuar, sigurisht është një çështje e hapur dhe nën hetim, dhe për të marrë një informacion me shkresa, ne nuk kemi tagër të tillë. Këtë tagër e keni ju nëpërmjet avokates, dhe do jetë përfundimi i hetimit i cili do të sqaroj të gjitha pjesët përbërëse të gjithë fabulës, ekspertizës mjekologjore, autopsisë dhe gjithë çka tjetër, por të paktën nga ajo që ne kemi siguruar dhe në bashkëpunim dhe me kolegët tanë atje, është që tek vajza është konstatuar gërvishtje në qepallën e sipërme të syrit të majtë. Pra, kjo është konstatuar që në moment në parë. Rreth 1 cm kjo është evidente. Dora e djath është bërë e tillë,
Pra ka patur këtë ngjyrën viola si pasoj e tentativës për ndim nga ana e urgjensës. Ndërkohë, mësohet gjithashtu se në trupin e Sonilës nuk është gjetur asnjë lezion traumatik i brendshëm dhe nuk u ndeshën thotë shenja që tregojnë patologji të veçanta spontane në progres gjatë kohës së vdekjes. Ekzaminimi toksikologjik i kryer në një mostër të urinës së marrë gjatë nekropsis nuk zbuloj gjurmë droge apo mjekimi psikotrop. Pra rezulton që vajza juaj në trupin e sajt mos ketë patur përdorim të lëndve narkotike, mos ketë përdorur gjatë asaj dita apo më parë lëndë psikotrope apo mjekim të ndryshë. Si i konsideroni këto të rdhëna që po dalin nga kjo historitësh? Unë se besoja që t'ishe prapë Sazani, as t'kinde drogën, as t'kishe as një loj smundje në trup, si shto është e Krishniku. Ata e didi i Krishniku, vushë e kërsenon dhe qupën, për qëfar e kërsenonin, për shumë gjera. Du t'i di e i, du t'i thot a i, unë si di. Po pra po, janë disa të dhëna të cilat na qartësojnë disa gjëra që ne deri tani nuk i kemi ditur, zonja Sose. Ajo që është pasqaruar është nga se është shkaktuar mërmërimi fillestar i veshit, ka patur një si shenjë e cila më pas është mavijosur. Unë se kam parë, në Krishniku. Pak të në konstatim i ekspertizës dhe të dhënave që ne kemi arritur të sigurojmë. Tjetra është nga se është kaktuar nuk qartësohet gërvishtja në qepallën e syrit të majtë. Zonja Sose, ju jeni personi i fundit dëshmitar i bisedës, pra që keni folur me Sonilën. Jeni personi i fundit i cili me zë. Keni folur den tani, den këto momente që ne dim. Mund të dalin faktet të reja nga hetimi në Itali. Pasi theksëm dhe faktin që tabulatet telefonike të Krishniku dhe Sonilës janë marrë si provë materiale nga ana e prokurorisë. Hetimi për vdekjen e Sonila Canit vijon ende në këto momente që flasim, pavarësisht gjetjeve para prake nga ekspertiza mjeko-ligjore. Pyetja është, vajza, sepse ju thoni kam folur dhe me kamerë. Po, me kamerë kam folur. Ka patur në qepallën e syrit të majtë gërvishtje, një centimetra është shumë. Fare, edhe mund t'jetë evidentuar. Asnjë gjë nuk ishte. Asnjë gjë fare. Asnjë gjë nuk ishte, asnjë shenjë. Asë nuk e pas të shqetsuar, se par asë të mërzitur, me qunin për loste, se di kam folu një normale si për ditë në nebi. Nuk isë asë një lojë shenje fare. Zonja Sose, do doja t'ju pyesja, ju thoni s'ka patur shenje e gërvishtjes në sy. Jo. Do doja t'ju pyesja sërish për të disatën herë. Cila ka qenë gjendja emocionale e Sonilës? Ndoshta ka detyruar Krishniku, del në rruga, s'ka dashur. Ndoshta depresioni, kush e ka kërkësënuar, që unë gjë që nuk e di. Sepse, në këto të dhëna që ne kemi siguruar, verbalisht, thuhet që shkaku i vdekjes së Sonila Cianit të jetë asfiksim mekanik nga varja. Pra, Sonila Cani, shkaku determinant i vdekjes është asfiksim mekanik nga varja. Dhe, si pas të dhënave, elementet tekniko-mjeko-ligjor nuk e përjashtojnë dhe pistën e vetvrasjes. Edhe unë se besoj që këtë varu veten çupa vetë. Se, pra jemi për para
dy hipotezave. Me këto të dhëna që zbulojmë. Sonila të jetë vrar apo varur nga dikush. Vrasja nëse ka ndodhur me varje, sepse kjo është gjetja që ne kemi, gjetja e autoriteteve italiane, pra asfiksim mekanik nga varja. Ose vajza juaj në kushtet e depresionit, në kushtet e tronditjes së thellë psikologjike, të shkaktuar nga nuk e di se çfarë arsye, të ketë ndërmarr aktin e vetvrasjes. Pra, ne kemi thënë që në fillim të kësaj historie, transparenca e vërteta do ndihmojë, cilën do pal të përfshirë në këtë histori, për të zbuluar se çfarë ka ndodhur, për të dhënë një përgjigje se cila është ajo që ka ndodhur me Sonila Canin, mes ditën apo pas ditën e 21 marsit. Çfarë ka ndodhur? Shkaku i vdekjes po e zbulojmë. Është asfiksia mekanike nga varja. Gjithashtu, nuk kemi të qartë, pavarësisht thënjeve dhe kundër thënjeve të ti, rolin e bashkëshortit Kreshnik Cani në këtë histori. Mbetet i paqartësuar roli i palës tjetër, të cilët ishin miq dhe më pas, pasi ka vdekur Sonila, na rezulton si pas Kreshnikut të kenë qenë dhe kundërshtarët e ti. Çfarë e ka munduar Sonilën? Cila kanë qenë ditët e fundit nga kjo histori? Se cila palë sot na ka treguar ne zonja Sose vetëm pjesën e komunikimit mes tyre. Askush nga këta persona, të cilët kanë qenë dëshmitar në Torino, nuk na tregon ne dhe ju besoj, po pra, se cila ka qenë bisedat e Sonilës me këta persona, përveç dëshmisë tuaj. Ato i di Kreshniku, Kreshniku i ka prezantuar shoqet, në atë punë që ka detyruar Kreshniku që fuste. Pa i thot janë shokët dhe shoqet e Sonilës. Ka jo, si janë Sonilës. Sonila sa qete kë mua, e pata unë qupën, unë me mirë besim, i besoa prindeve të atia, i besoa me dhe ne si unë edhe bashorti dashnor Nazua, edhe me mirë besim të prindrit, edhe për një jetë për familjare qupën, ata e ti di të dërgoj i Kreshniku. Kreshniku ka më prezentuar shokët dhe shoqet që ka patur, edhe në atë rrugë që ka dhenë qupën. Që ka futur në atë, jo vajza ime s'ka patur as shoka dhe as shoqe. Nuk i njihte vajza ime. Nuk i njihet. Jo. Ato i njihet Kreshniku, Kreshniku i ka prezantuar me punën që a bende e vetë Kreshniku. Kreshniku në bajë përgjithsi për gjithë shka. E të mjafin llogari edhe neve prindreve të dy. Është një hetim që po zhvillohet në Itali dhe po vion. Por e kishim shumë të rëndësishme ti prezantonim këto fakte dhe të dhëna që kemi mësuar për Sonilën dhe për gjetjet. Nuk e di pjesën tjetër, por çështja është cilat ishin arsyet që ju shtynë ju që të bënit kallëzim në policinë e Beratit. Kur në kohën në cilën flasim, autoritetet italiane po vijojnë hetimet për vdekjen e Sonilës për të përcaktuar çfarë ka ndodhur në të vërtetë. Është vetvrasje apo është vrasje me varje? Sepse asfiksia, shkaku i vdekjes, siç e theksuam, është asfiksi mekanike nga varja. Unë ne kemi bërë kallëzim në gjithë bashortin për drejt për drejt për Kreshnik Canin. Me mirë besim ne kemi dhënë Kreshnikut vajzën për familje. Ta kishe bashorte, kalonin një jetë lumtur, një jetë mirë. Edhe kemi dhënë vajzën në moshën 17 vjeçe për një bashortë mirë. Edhe Kreshnik Cani të mbaj përgjërsi, se një të këtë përgrua, edhe që të dalin vajza vetë me dëshirë në rrugu që unë të dalë të punoj, që është ajo vajzë që delë, e thotë unë dalë unë të punoj unë në rrugët, e ta lejoj bashorti, e ta mbaj përgrua në shpi. Të në fjallë dhe Kreshnikut,
palta që flet Kreshniku. Pra ju kërkoni që zbulohet se çfarë ka ndodhur, kush e ka nxjerrë në rrugë? Po pra. Po Kreshniku thotë ka dalë vetëm me dëshirë. Jo, as. Kërkoni mlekun e thjeshtë. Kush e ka nxjerrë pasaj ata? Kush e ka nxjerrë vajzën? Kush e ka diturë vajzën? Por derisa ajo kishte bashkëortë Kreshnikut, ku ti drejtoje mund Kreshnikut? Ai të mbaj përgjësi. Kreshniku, ai të më japë llogarinë mua. Pra ndjeheni ju e mashtruar në këtë histori? Na Kreshniku po shumë. Edhe na familje Kreshnikut. Nga të dy. Po na dy palë se unë e dashme me mirë besim vajzën. Zonja Soze, kur Kreshniku ka ardhur në Shqipëri, pasi është dhe është varrosur Sonila. Ju keni zhvilluar një bisedë me Kreshnikun, i cili ju ka thënë që po qarkullojnë fjalë diçka e tillë që mund të ketë punuar, por dhe çfarë ju ka thënë? Në ç'presion ju ka vendos? Kreshniku thoshte, Kreshniku më ka thënë që nuk janë fjalë të vërteta, po më akuzoni mua je. Po japni nam qupës tuaja vetë, djalit mua, nuk është e vërtet, merrush me lafe, ku Kreshniku tani ka deklaruar vetë, që vajza del dhe me dëshirë, ku kam punuar edhe una. Po mirë, në kohën... Një lek të thiesh, lek të thiesh. Në kohën që ka ardhur në Tozhar, e mohon të kategorikisht që vajzat kishte dalë në rrugë? Po, edhe në telefon edhe ku ka ardhur në Tozhar. Se nuk po flasim me dëshirë apo pa dëshirë. E mohonte pjesën që vajza ka dalë në rrugë? Po, e mohonte. Po çfarë punë thoshte se ju bënte? Nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë, unë kam thënë, ku punonte? Në hotel. Po kam dëgjuar shumë fjalë, çfarë janë do fjalë tani pas vajzës që më ka vdek vajza. Me llafe merr, me fjalë merrni. Më thoshte Kreshniku. Me fjalë merrni, ha? Po. Na akuzonte ne si prindër, që po më hapni fjalë kot se koti. Nga ana tjetër, në shtëpin e Kreshnik Canit, nga ana e policis, është nga kontroli banesës, rezulton që telefoni i Sonilës të mos jetë gjetur, të paktën në këto informacione para pragi që ne kemi siguruar, pra mos ta ketë policia italiane. E ka Kreshniku? Këtë nuk e dim. Ne nuk e dim. Kurse ka policia normale që ka Kreshniku? Nga ana tjetër, mësohet se në shtëpinë e Kreshnikut zonja Sose dhe ku jetonte me Sonilën është gjetur dhe një sasi lënde narkotike kanabis sativa. Pra është gjetur dhe drogë. Në atë pikë ku ai pretendon se ka padhur të fshehur 17.000 euro të fillimisht, në atë pikë të shtëpisë dhe në atë zonë sipër tek bufeja është gjetur një sasi kanabis sativa. Pra drogë. Në sasi unë nuk e kam momentalisht të përcaktuar. Këto janë të dhënat e reja nga kjo histori. Mbaj përgjegjësi Kreshniku për drogën që ka marrë pa çunë ka shfrytzuar. Tani, megjithse ne kemi gjithë këto të dhëna, ne ende nuk kemi një përgjigje. Çfarë ka ndodhur me këtë histori dhe me Sonila Cani? Ne do të ndjekim me përparësi të gjitha informacionet e reja që do arrim të sigurojmë nga Torino. Do ndjekim me përparësi çdo informacion të ri që do vi nga ana e policisë Beratit. Dhe ajo që ne mësojmë është që materialet nga ana e policisë zonja Sose janë deleguar në prokurorinë e Beratit. Dhe si pas të dhënave që ne kemi, prokuroria e çështjes është shtetasja Albiona Papajani. Tani, ne do presim se çfarë do ndodhë. Në këto kushte, ne mbetet të presim. Kemi dhënë shumë informacione të reja, por nuk mund të i kalojmë organet lizbatuese. Ne jemi këtu për të ndihmuar, për të paraqitur prova dhe fakte, por ne nuk mund të bëjmë hetimin në të gjithë këtë histori. Dhe përveç vrasjes, tashmë pikpyetje është, pas kallëzimit tuaj, zonja Sose, është shfrytëzimi prostitucioni për cilën ju akuzoni se kush e ka bërë. Dhe kërkoni që të zbardhet kush e ka nxjerrë vajzën tuaj në rrugë, apo jo? Po. Me gjitha këto të dhëna, zonja Sose, nuk e di nëse keni gjë tjetër të fundit përpara se ta mbyllim? Unë do t'i lutja shumë asaj prokurores, e që jo është femër vet, apo është nen, apo ka motër, i lutë që shumë me shpirt, që këtë qeshtjen, ta zbardhin sa më shpejt
për çupën kush më ka shfrytzuar? Kush më detyroi? Kush ta ka shfrytzuar? Kush më kërcënoi? Kush më detyroi të që më nxiste në rrugut? Kush më kërcënonte çupën? Për vrasjen në shtetin italian për të çeshë. Këtë ja kërkoj me shpirt dhe me zemër. Prokurores. Do t'ju bëj edhe një pyetje të fundit, zonja Sosa. Se u kam bërë asnjëherë. A ndjeni ju si prindër përgjegjës për çfarë i ka ndodhur Sonilës dhe që nuk u tregua të kujdesshëm kur e fejuat dhe e martuat kaq shpejt? A ndjeni thell-thell një përgjegjësi prindërore që nuk treguat vigjilencën e nevojshme në raport me ku do e jepnit dhe se si do jeton të kjo vajzë? Ne kemi dhenë vajzën me mirë, besim të plot dhe me shpirt të këprindit ati të familje atia për një përbashort një jetë më të mirë. Edhe jo ta merrte Krishniku e ta shfrytëzonte. E tallesh me vajzën tonë. E kemi dhënë me mirë besim të plot. Dhe nuk e mendoja kur se do më ndodhte një gjë të çupës edhe do bënte Krishniku këto të tilla gjëra. A keni ju një apel për prindër të tjerë, të cilët mund të vendosen apo mund të jenë vendosur në pozita të tilla? Besoj se do ketë, si puna ime, që me mirë besim, japim vajzën për një jetë më të mirë. Çfarë apeli ju bëni ju atyre? Të kenë kujdes, të pyesin shumë, të interesojnë shumë, mos bjen presi që ramë ne. Është një histori e dhimshme, një histori e cila përfaqëson edhe raste tjera, ha? Me këtë trajtim kaq të detajuar, ne duam, si emision, ju bëjmë thirrje prindërve, të jenë të kujdesshëm, që përpara se sa vajzat e tyre ti martojnë, dhe veçanërisht të mitura, dhe sidomos me shkuesi, të pyesin mirë, me kë po e martojnë, ku do jetoj vajzat e tyre, dhe të sigurohen po aq mirë, se çfarë pune bën vajza, çfarë kushtesh po e siguron të ardhmen e familjes së saj. Është një rast i dhimbshëm, është një rast përfaqësues i dhjetra e qindra rasteve të tjera ku vajza dhe gra shqiptare janë shfrytzuar, janë detyruar të punojnë në rrugë apo kanë humbur jetën si Sonila për shkak të punës që bënin. Ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer për pjesën e fundit, por pa zonjën Sose Naz. Ndërkohë, Sose, unë të falenderoj që gjen forcën dhe ke vullnetin për të shkuar kësaj historie deri në fund. Besoj me çdo kosto apo jo? Po, edhe unë falenderoj pafund tyje, prokurorëve, gjykatësve që bëjnë të pamundur për drejtën e vajzës time. Ne do mbetemi në kontakt sërish për të rejat nga kjo histori. Bashkë doja të shkëputeshim për të vijuar dhe ne pjesën përmbyllëse të emisionit, ndoshta edhe me disa të dhëna të tjera, por mbetemi në pritje se çfarë do ndryshoj. Shkëputemi për hapësirën publicitare dhe rikthehemi në studio. Shikues të emisionit Uniko, ishin këto të reja që ne prezentuam në këtë emision të radhës për historinë tronditëse të Sonila Cani Nazos, 21 vjeçare e cila u gjet e vdekur pas ditën e 21 marsit të vitit 2021, kur koha e saktë e vdekjes së saj ende nuk është përcaktuar dhe mendohet, paktën sipas dhënave që kemi siguruar, të ketë ndodhur rreth orës 15 deri në orën 16:30. Ne arritëm t'ju sillnim të dhëna të reja, të cilat
janë nga autoritetet italiane, dy dëshmi të dy personave komshi të Kreshnik Canit, të cilët japin një panoram të momenteve të para, pasi janë sinjalizuar për një ngjarje të ndodhur në pallatin e tyre. Një dëshmi të Kreshnik Canit të dhënë për para autoriteteve policore nga spitali Maria Vittoria në Torino, ku a kjo dëshmi kontraston me të dhënat e publikuara dhe dëshmit e dhëna nga Kreshnik Cani pas kësaj periude, pra pas datës 21 mars. Të dhënat të tjera nga fakti, nëse Sonila kishte qenë apo jo shtatzën. Zyrtarisht e konfirmuar është që Sonila Cani nuk ka qenë shtatzën. Ndërkohë, konfirmohet se shkak determinant i vdekjes së Sonila Canit është asfiksia mekanike nga varja. Në trupin e Sonila Canit është konstatuar paraprakisht mërmëritje e veshit dhe një hematom e lehtë, ndërkohë ka dhe një pjesë tjetër, një gërvishtje në syrin e majtë. Një gërvishtje të cilën nëna e Sonila Canit, e cila është personi i fundit, i cili ka biseduar me Sonilën nga ora 13:03 minuta deri në orën 13:32 minuta, si pasaj vajza në këto fash orari nuk ka patur asnjë gërvishtje në qepallën e syrit të majtë. Gjithashtu, nga ana e autoriteteve italiane, vijon hetimi për rastin pavarësisht se elementët mjeko-ligjor nuk e përjashtojnë as pistën e vetvrasjes, pasi janë popunohet për të zbardhur të dhëna të tjera, cilat kanë qenë bisedat e fundit të Sonilës, cilat kanë qenë bisedat e fundit të Kreshnikut me Sonilën, kush e kërcënon të Sonilën, cilat kanë qenë problematikat e saj gjatë ditëve të fundit. Kjo e bërë në një kuadër tjetër, një kuadër institucional dhe një kuadër ligjor, por dhe shumë të dhëna dhe faktet të tjera të cilat autoritetet italiane mund të zbulojnë për këtë ngjarje, e cila fillimisht është raportuar si vetvrasje nga ana e bashortit, 37 vjeçar Kreshnik Cani. Ne gjithashtu mësuam sonte dhe kallëzimin që kanë bërë në policinë e Beratit, dashnor dhe sose Nazo, të cilët janë drejtuar policisë Beratit me një akuzë për të zbardhur se kush e trafikoi dhe shfrytëzoi sipas tyre vajzën Sonilën në Itali, kush si pas tyre e detyroj Sonilën të dilte në rrugë. Për këtë arsye, nga dhëna që ne kemi mësuar, me datën 8 shtator, dy ditë pas emisionit të kaluar të emisionit Unico, Kreshnik Cani është thirrur në policinë e Beratit dhe ka dhënë një dëshmi të zgjeruar. Por gjithashtu, do doja të ripërsërisnim dhe njëherë, pikpyetjet të cilat i kemi deklaruar dhe në emisionin tjetër. Nga pikpyetjet e emisionit të dytë, ne kemi sqaruar shumë pikpyetje, por shumë pikpyetje të tjera dhe shumë pyetje të tjera kanë lindur gjatë ecurisë së kësaj historie. Kush e vrau Sonilën, tre pistat e hetimit deri tani? Nëse është vetvrar, cilat janë arsyet që e kanë shtyrë në një akt të tillë? Nëse e kanë vrarë pala kundërshtare e Kreshnikut që deri atë ditë ishin dhe miqtë e Kreshnikut, për cilën arsye duhet ta kryenin? Nëse një pjesëtar i familjes e ka vrarë, për cilën arsye mund ta ketë kryer krimin? A është e vërtetë që Sonila vuante nga ndonjë sëmundje? Nga dhënat që ne kemi arritur të sigurojmë, të paktën nga Italia, nuk na rezulton që Sonila Cani të vuante nga ndonjë sëmundje ditët e fundit. Nëse po, çfarë sëmundje dhe kësaj pyetje? Dhe më kë kishte ndarë shqetësimin dhe nëse është vizituar ndonjëherë në spital? Për këtë pyetjen e gjashtë, është një deklarim i Kreshnikut, madje ai ka prezantuar dhe print screen të telefonatave që i është adresuar 118-s urgjencës në Itali, ku ai pretendon se Sonila ndihej keq dhe ishte sëmur një ditë përpara se sa të gjendej e vdekur në tualetin e banesës. Përse u telefonua ambulanca dhe çfarë u bisedua me 118-ën,
urgjensës një ditë para vdekjes së Sonilës dhe përse ambulanca nuk mbërriti në shtëpinë e tyre. Edhe kjo është një pyetje e cila do duhet sqarohet. Me aq sa kemi mësuar regjistrimet e telefonatave, të, sidomos kur i drejtohet autoriteteve të urgjensës janë të regjistruar dhe në këtë pikë do duhet të ketë një përgjigje nga prokuroria e Torinës për të zbuluar se nëse Sonila ka telefonuar ambulancën, nëse po, për cilën arsye dhe çfarë shqetësimi ka patur apo është telefonuar për ndonjë arsye tjetër. Çfarë shqetësonte Sonilën ditët e fundit të jetës së saj është ende një pikë pyetje të cilën nuk e kemi të zbardhur me gjithë deklarimet e shumta që kemi arritur të marrim dhe me gjithë detajet e bollshme që ka treguar Kreshnik Cani në periudhën e parë, atë të fund prillit dhe fillim majit të këtij viti. Kush po e kërcënonte Sonilën përveç deklarimit të Kreshnik Canit se ai po kërcënohej nga miqt apo kundërshtarët e tij, së fundmi nuk kemi asnjë të dhënë tjetër se çfarë shqetësonte dhe kush po e kërcënonte. Kush po i bënte presion është ende e paqartë se kush po e vendoste Sonilën në trysni dhe a është vendosur ajo në një trysni. Nga kush kishte frikë Sonila Cani dhe kush po e shantazhonte Sonila Cani nazut. Cilat ishin marrëdhëniet e saj me i shoqet dhe shokët të cilët ja kishte prezantuar Kreshniku. Ndërkohë ose nazut siç e ndoqët tha që ato nuk ishin shoqet dhe shokët e Sonilës, por ishin të Kreshnikut. Ndërkohë Kreshniku ka deklaruar se ishin shoqet e saj, ato të cilat e sollën gjithë këtë histori. Përse marrëdhëniet e tyre mes dy çifteve që bënin të njëjtën punë ishin agravuar? Cilat ishin marrëdhëniet e vërteta mes Kreshnik Canit dhe Sonila Canit ditët e fundit? Veçanërisht 4-5 ditët e fundit, një dinamik e komunikimit e marrëdhënieve të tyre e cila mbetet e pasbardhur pavarësisht deklarimeve të Kreshnikut dhe pavarësisht asaj që ka deklaruar Sose dhe Dashnor Nazut, të cilët në fillim kanë deklaruar se ka vajza dhe djali, pra Kreshniku dhe Sonila kanë shkuar mirë, por ata kërkojnë tashmë që të zbardhen komunikimet dhe të t'ju vërtetohet nga ana e Kreshnikut se vërtet Kreshniku kishte shkuar po kaq mirë saç deklaronte edhe ditët e fundit. Është një pikpyetje e cila vjen të mbetet aktuale për shkak të mungesës telefonit të Sonilës, të cilën Kreshniku thot mund t'ja kenë grabitur gjatë kohës kur kanë ardhur të gjithë banorët e pallatit, mund t'ja kenë grabitur marokenat aty apo mund t'i ketë humbur gjatë kësaj kohe në shtëpi. Ndërkohë ai nuk ka asnjë nga bisedat e ditëve të fundit në WhatsAppin e tij apo në telefonin e tij, pasi ka pretenduar se në tentativën për të rikuperuar mesazhet e Sonilës janë fshirë dhe ato të atij. Cila është e vërteta e telefonit, ku është duk dhe kush e mori? Përse është marr pikërisht telefoni i Sonilës ku janë të gjithë bisedat e saj dhe ku mund të zbulohej akoma më shumë rreth atë shqetësimeve apo kush e kërcënonte Sonilën apo gjendjes psikologjike. Pasi Kreshnik Cani ka deklaruar se Sonila Cani nuk kishte shfaqur më parë asnjë shenjë depresioni apo ndonjë situatë e cila mund ta bënte atë të dyshonte se do ishim përpara një akti ekstrem të vetvrasjes apo të ishim përpara një akti ku dikush tjetër mund ta vriste në banesë. Çfarë u gjet nga policia gjatë kontrollit të banesës? Përpos disa të dhënave të tjera ne kemi arritur të zbulojmë, i kemi dhënë përgjigje që në shtëpinë e Kreshnik Canit, pas transportimit të trupit Sonilës në ambientet e morgut dhe gjatë kontrollit është siguruar dhe një sasi cannabis sativa. Përse biseda e Kreshnikut 4 ditë para ngjarjes me shokët apo kundërshtarët e tij se Sonilën mund ta gjente ndonjë ditë të varur në banjë rezultoi e vërtet. Është një pikpyetje shumë e madhe, sepse është një version të cilin e kemi thënë. Përse pikërisht ndodhi kështu? Si ka mundësi që Kreshniku parashikoi se gruaja e tij do vdiste një ditë e varur në tualetin e apartamentit? Çfarë nuk kanë rrëfyer tjetër rreth ditëve të fundit personat që e kanë takuar dhe kanë qenë kontakte të afërta të Sonilës?
janë pikpyetje të shumta. Janë pikpyetje të cilat do duhet të sqarohen. Në pritje të çdo informacioni të ri, të sakt, të konfirmuar dhe të besueshëm, ne do e mbyllim këtë emision të radhës këtu për momentin dhe bashkë do mbetemi në pritje të çdo të reje. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe që u solidarizuat me rastin e vdekjes së 21 vjeçares. Natën e mirë, faleminderit që na ndoqët dhe bashkë do shihemi të hënën e ardhshme.